marua Abanesa, dhe si pa ishe ata, ti po fletë për bashkësinë islame tash, ti tash jetë u godit bashkësinë islame, dhe po të regoj që i kanë me ta mojtë men këto, se ti i ke shkelë për tu ke ata njerës, a votat i ke morë të shku në gjami të folë, syneti një në gjami farzin të dojnë tjetër. Gjani, e para, a e no, prej kohës, zotri Drize, mos u talëni me besimin e dikujt, sepse është e tërpshme të talëni me besimin e dikujt. Jo, ne jam besimtar, bërë shumë i devotshëm. Mos u talëni, është e tërpshme dhe nuk kalejoj, të talësh me besimin e dikujt, është shumë e ullët. Unë, prej kur i kam 9 vjetë, dëgjam tash, prej kur i kam 9 vjetë, unë shkoj në gjami, e kam për trenari. E kam për krenari, e na e dim, e na e dim, po pra, por mos u talë me besimin e dikujt, do të me kërku falje, vjen marës. Që për ju thu, hoxhëllarë dhe për thu, ata që sot për të mbështesin, se ke jetu që për mbështesin, tash për ja u drejton që i gjeta atyne. Po po, për qatë shtë fjallë që ti. Tërpër që e të thante, askush, dëgjani, askush nuk mund të ambulloj turpin tënë për atë që e ke bo kër e ke fut në rendites atë pik. Dhe e din që kush më ka tregu mu. Cilën pik? Shumë mirë. Që është puna me lokalin me bashkësi islame? Ska të bëjmë me bashkësi islame, o gjemo. Po kjo e din, veç kjo e din që ka di unë, pra ndaj po i tregaj. Jo, mësja o lëngilin qytetarve? Jo. Tu i kretë, që ka dish për mu, unë e këmë thonë publikisht. Nuk e ullin nivelin të jo. Unë e këmë thonë publikisht. Nuk e ullin nivelin të ndë. Oshtë momenti qytetarët me thonë për mu që ka din. Edhe për mua. Natyrisht, edhe për mua, natyrisht të gjitha, të gjitha, të ndaj po tem që ti për këtë dosje kemi u palafaqu në me padi për shpifje. Ose talon në jo kime u bindë dhe vetë. Ose unë kam u dënu për korupcion, ose ti kemi u dënu si tekst. E keni momentin e artë me thonë kretë që ka din për njani tjetërin, apo këni me shfrytëzua ja? Jo, une... A këthejme të programit, ti shpjegaj pikat e programit.